sot në tavolinë, diskutimi që ne kemi është ta trajtojmë politikën me njerëzit. Dhe kjo fakt është telenovel. Në fakt politika në thelb nuk janë çfarë bën politikanët. Politika është marrësh disa nga krizat që ka shoqëria sot dhe çosh të debatojmë për zgjidhjet. Dhe pa dyshim që një nga krizat më të mëdha që ka Shqipëria sot është mungesa e perspektivës për të rinjtë. Dhe nuk është rasti, unë besoj që këtu dashje pa dashje kjo është një betejë brezash. Pra midis një brezi që e ka kap ekonominë sektorë kryesore të vendit në fillim viteve 90, edhe për shkak se ishin aty në kohën e durë, në vendin e durë, disa dhe merituan, po pastaj dal nga dal, ju ka ikë koha, pra është sindrimi i stinëve. Është ka ikë tash, ka mbaru dimri, nuk e lemi ardh pranvera se ka vendosur rrojën aty dhe sëlëvis. Jo, ata bin prapë pranvera, tani një sekond. Dhe në këtë pikë, pa dyshim, jam dakord, në këtë pikë, pa dyshim që kjo nuk është një betejë që bëhet e vet, i vetëm. Pa dyshim që bëhet bashkë. Për këtë arsye kemi bërë thirrje para zgjedhjeve, mbas zgjedhjeve, kemi bërë tentativa edhe në këtë moment që flasim për të bashkuar me disa aktorë të rinj. Për lëvizjen bashkë, pa dyshim ftesa është akoma e hapur. Nuk shoh asnjë arsye pse ne të rinjt mos bëhemi bashkë përballë të vjetërve. Edhe sepse në fakt është dhe çështje moshe. Ndërkohë pastaj, me aktorë të vjetër, ti mund të bashkëpunosh për të zgjidhur një problem. Pra le të themi. Për kauzat, bashkën kauzat. Ç'do thot? Ka rënë qëllimi tënd më të. Ka rënë zjarr diku, dakor? Secili shkon dhe hedhi kov, edhe qoftë ai që ken krahas hajdut. Ama nuk mund dalësh krah për krah hajdut dhe kërkosh ta voto të dyve, sepse në këtë pikë pastaj ti i thua qytetarit në paket, hajde tani fut në njëtin sport edhe ca vesë prishura. Kështu që për sa i përket daljes me një ofertë politike në zgjedhjet e ardhshme, unë besoj dhe përpjekjet janë, me disa aktorë kemi diskutuar, që të dalim me një front për bashkët të rinjt me një ofertë politike, sepse në fakt Shqipëria sot ka nevojë. Shiko, unë e kuptoj atë që thotë Arlindi, që normalisht kjo nuk është karriera politike e një njeriu. Por diferenca midis angazhimit politik dhe pasis një shoqate është që angazhimi politik kërkon që ti jesh në vendimarrje. Pra nuk është çështja tem unë apo Arlindi në parlament. Çështja është votuesët tan, ata që nuk i duan më këta. Kanë të drejtë kënë një zënë parlament, dhe unë besoj që ne duhet luftojmë që ata tjenë parlament. Këta votuesët tanë duhet kënë më shumë peshë me një marri, unë besoj që duhet. Pra, në këtë pikë është përgjësi, nuk është privilegjë madhë politika, ose pak të unë nuk e shokë shumë. Dhe për këta arsye duhet parë, por është shumë e rëndësishme, dhe unë bie dakord me të qytetarë Linë, është shumë e rëndësishme që kur ti kërkosh votuesit do të votoj, nuk mund të fuzesh në sport. Më kupton? Me çakallin. Pra, me çakallin. Ndërkohë, pastaj për kauza. Për çështje me një gjë të vërtetë. Për çështje me turizmin, skepse ne vinë të bashkunoni me Ramën dhe Berishën.